14 de balade me ka poçe dhe me lirë. Po ngjita me çu kursim energjie. Po ishte me profesorin janë kursim energjie, me sipërfaqe sistem katodë termik. Tu kemi bërë disa ndërhyrje komplet deri poshtë. Praktikisht janë dy bulevardet kryesore, janë 83.000 metra katror fasadë, 85 pallate. Po jam në kushtim energjie se janë fasadë është njëra anë dhe është shumë e rëndësishme, varësisht se disa vazhdojmë sa kuptoj. Po ajo që është përmbajtja e kësaj ndërhyrje është që këtyre i ulet shpenzimi energjisë edhe në edhe shpenzimi dhe vlera e pronës, edhe vlera e pronës së drejtë për drejtë. Si jeni zonjë? Mirë. Si jeni? A jeni mirë? Respekte. Ne përfundojmë për 4-5 muaj. Pra shumë shpejt. Të vazhdojmë gjithë aksi kryesor deri në Rus edhe deri në dalet Shkodrës. Gjithë aksi kryesor. Na keni vonu, po më mirë vonë se kur. Mirë shpejt. Si ke? Ke mirë. Shta bukur ka dalet në fura bukur për shumë? Do të patitën me do dhe një unifikim të shanë. Para, duhet një projekt i unifikum. Kështë është bërë në poqë, jo kasë. Të gjithë e duhet, në fakt që të gjejmë mundësinë se të të integrëm edhe të unifikojmë pjesët e fasadës poshtë. Se mirë lartë të delë shumë mirë, po poshtë, është pak ka nevoj që tjetë një... Poshtë është liri demokracie. Lartë është socializm. Janë Hollandë. Se s'mjef mirë. Mjef shumë mirë. Po që më bënë? Po bënë, bënë. Respekte. Përshënit, të rekshënit Aslan Gjerezit, shetë sëmë, që a i mjerë i amorë borë, trëjtë zoti. Fajdatë. Shënit. Ti jeni mirë? Si jeni mirë. Unë amarë. Mirë me asfaltit për ecim, me përgjë shumë me tisa për kryesorit, për asfaltimin me tisa për kryesorit. Shkëm të shumë burë. Të të ka shkëm të bashkë dhe ata. Lishë e mirë. Lishë e mirë. Si jeni mirë. Si duvesh. Si qërë që ke fitu. Dhe person kam kënë, se jeni këtë mërë kërë shënë të gatë. Jo më shëgjë që kam fitu unë, shëgjë që po fitoni dhe ju. Si e? E o të kalandojmë këtë ministrë. Po të jetë më? Urime. Shëgjë që erdi dita një apëzdorën. Si e? Mirë? Një që të bulli ka shqipë dhe bëhet më bukur. Që kemë bërë në bulevardet kryesore me asfaltim, që ka qenë kryesisht e dëmtuar, shtresa e sipërme, është këtu nga dugajat e reja e tonë të deri tek Prekcali, edhe dojtë vazhdimi një ndërhyrje e rrëth 5 km Shkodër rrugë asfaltike që po bërë në detalisht, me vizime, me sinjalistik, dhe do të vazhdojmë edhe në vazhdim me disa akset tjera. Pas të ne vazhdojmë me pjesën e projekti për ndryqimin, me pjesën e projekti për trotuaret, por fillimisht kemi bërë disa ndërhyrje të domosdoshme që kanë qenë në fakt për qytetin në asfalte. Pjesa e spitalit është pak më mirë, kështu që vendosëm ta bëjmë drejt Prekcalit,
pjesa e parë, pastaj do të vazhdojmë me disa segmente të tjera. Ajo është pjesa e rregulluar. 11 kilometra rrugë, rrugën e qytetit janë 5 kilometra. Rrugën kryesore e kurën 11 vetëm brenda qytetit. Vetëm brenda qytetit janë rruga asfaltuar. Dhe në këtë lagje periferike. Kan punuar shumë mirë me të drejtën kryeministër, ka punuar shpejt, mirë edhe me cilësi shumë të lartë. Së bashku dhe pas edhe me sinjalistikën, shkontratet e sinjalistikës që ka bërë me sinjalistikën rrugore vjetë dhe pas... Dhe pastrimi duhet dhe kërë në mirë. Po, po, janë jemi mobilizuar, jërë zakonin shumë, ka ndryshu komplet pjesë e pastrimi. Duhet shumë mirë pastrimi. Këtu bëmi ndërhyrje të vogël elegante, ka qërë pjesa e ndërhyrje pasadave, në pjesa ndërhyrje për të arreglu pak atmosferën. Në të këtë kena bërë disa ndërhyrje të këtë loj vetëm për të detsuar pak atë pak në dorë të dhe estetike. Po, kena buluar disa tjera atje, kjo ka qenë shumë keq, deri në pritet e rekonstruksionit, pastaj për të këtë ndërhyrje si masë, pastaj për këtë moment ka qenë shumë mirë shtirë, dhe ato mund të kamerë. Këtë pjesë në shumë të fashme të arkitekturës, me ato i denë që kërë fashme për të i rikëtyrë në identitet, si në studia të arkitekturës të skuse. Keni shumë kafe me mshit, po tani jam i zonë, po. Kjo është shfrytzuar gjithatë kohë, ka qenë dyrë të hapura të bashkisë, kanë ardhur fëmijë, kanë ardhur me vizitume pa bashkinë për parë, kanë gjatë shumë kuriozitet. Në gjatë kohëve që janë prindrit atje, fëmijët luajnë, edhe është bërë një hapësirë e hapur. Ne-am gândit că